Keni edhe përplasje për sa i përket me uniformat blu. Përplasjet me uniformat blu ishin sot shumë agresive, uniformat janë tregu shumë pa drejta, i kanë kap dilmoqa që na kanë ardhur në shtetin nga Durrësi, i kanë futur fugon edhe i kanë dhunu. Për këtë do përgjigjet policia e shtetit sepse nuk ka asnjë të drejtë të dhunoj protestuesit. I ka kap, i ka hedh fugon, nuk i ka fut si njerëz normal, i ka hedh çunat në fugon, si me qenë ne në fshat kur marrim një dërkuc e hedhim ashtu. Ashtu i ka hedh policia e shtetit. Tani, ne do vazhdojmë protestën deri në fund. Kjo tokë do kthehet rrjedhorëve dhe kjo nuk është e diskutueshme fare. Asnjë nga personat që mendon që këtë tokë mund t'ja marrin rrjedhorëve, mos flani qetë se nuk ka për ta gëzuar tokën tonë. Ne nuk do lejojmë. Shpresojmë shumë që Spaku ta marrin vërtet në dorë këtë herë çështjen. Shpresojmë shumë që prokuroria e Shkodrës mos flej gjumë mbi dosjen tonë, vetë na japi drejtësinë. Vetëm kaq kërkojmë nga institucionet, të japin drejtësi, nuk është favor, nuk është asnjë gjë tjetër përveç se drejtësi. Falsifikimet i kanë në zyrë gjitha gjanat. Ne jena tu mbrojt pronën tonë, jena tu keq trajtuar pronën tonë dhe kjo nuk është as pak e drejtë. Policia e shtetit, shteti shqiptar duhet t'u dalin në zot qytetarëve të vetë që janë në drejtën e Zotit. Jo të marrin në mbrojtje kriminalat. Kjo është një thirrje shumë e madhe që kanë për prokurorinë e Shkodrës. Heto dosjen sa 1 minutë më parë. Mos lejo që të përkeqësojnë gjanat në këtë vend. Situata është e caru, ne jena caru, jena sulmu nga policia, jena sulmu nga njerëzit e Fatmir Shpezës dhe normalisht edhe na kena një pikë kusose durimi. Ndaj prokuroria e Shkodrës do jetë institucioni i parë përgjegjës në qoftë se në gjëra minimale në rjoll. Gjani di se që jemi sulmuar nga policia, por edhe nga njerëzit e Fatmir Shpezës. A keni pasur ju një reagim nga ana instancave shtetërore për t'ju dalur në mbrojtje? Asnjë reagim. Ne kemi ftuar në emisionin Opinion përballë Fatmir Shpezës, ku doli me za me figurë mashtrimet që ka bë, falsifikimet që ka bë, letrat fotokopje që kishte asnjë origjinale, nuk ditë se kush ja ka dhënë. Meti vetëm një alibi varrezat, alibia ti e varrezave që pretendon, varrezat i kenja aty, mundi me shku me i pa, gotë që ka venos Fatmir Shpeza, nuk janë gurë të original që kanë me shekuj, që na kena pas në bërë dhe i kena leju, po të kishim pas në gjamë me varrezat, i kishim heq me kohë se kena me shekuj këto, dhe Fatmir Shpeza nuk ka asë edhe një dokument, dhe i pretendon vetëm varrezat, sepse ka falsifiku gurt, ka pru dhe eshtat e të parve i ka fut aty, me mendimin që na do kërkojmë një test ADN-t. Po ka harru Fatmir Shpeza se kur kërko testi ADN-t, batë dhe një ekspertizë tjetër që verifikon se nga ku kanë ardhur këto koca, ku janë kalë dhe gjitha gjanat i nxjerr ekspertiza. Urojmë shumë që prokuroria të merret edhe me këtë gjë, se me lut me eshtra të vdekunve është edhe një krim tjetër që kanë bën njerëzit që kanë falsifikuar letrat e kësaj toke. Për sa i përket policia e shtetit duhet kishte kanë atë ditë në borrin e klanit, nuk ka kanë asnjë. Ata kanë dalë në pretendimin që më kanë sulmu djalin, ne kanë ndajtur natën të trauma me djalin, ka dalë në kamerët e klanit se kush ka sulmu ka. Ata kanë ardhur, na kanë bërë pritë, na kanë hinë, na kanë dalë në të parë.